Me miratimin amnistis pa komo parë në parlamente pas muajsh të tërë diskutimesh në institucionet e vuajtjes së dënimit ka nisur zbatimi i ligjit të ri. Në sit kanë kaluar ata të burgosur që do të përfitojnë ulje dënimi dhe ata që do të lirohen. Në burgun e Drenovës janë mbyllur tashmë dosjet si për ata që do të lirohen, edhe për ata që do të përfitojnë ulje të viteve të dënimit. Në datën 24 prill, nga ky institucion pritet të lirohen 54 të burgosur, si dhe do të përfitojnë ulje dënimi 73 persona të tjerë. 127 të dënuarit që përfitojnë lirim dhe ulje kanë qenë të dënuar për lëndë narkotike, vjedhje si dhe vepra të tjera penale, ndërko që nga amnistia nuk kanë përfituar persona të cilët janë të dënuar nga ana e SPAK për vepra të rënda. Nga miratimi i amnistisë do të përfitojnë lirim në total 700 të burgosur, ndërsa 400 të tjerve do të ulje dënimi.